Të nderuar televizionistë, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. 33 vjeçaria Dhurata Salia, e cila u arrestua mbrëmjen e kaluar si bashkëpunëtore në vrasjen e Kudret Saliajt, ka dhënë dëshminë e saj. Në dëshminë e dhënë parajtuesve, 33 vjeçaria ka deklaruar se ishku bashkëshorti e kërcënonte vazhdimisht se do ta briste, duke shtuar se ai shkonte shpesh edhe tek familja e prindërve të saj. Policia e Tiranës ka arrestuar shtetasen Dhurata Saliaj, si bashkë autore e vrasjes së ish-burrit Kudret Saliaj dhe plagosjes së avokatit Adriatik Cama. Hetuesit thonë se Dhurata ka qenë rolin e vëzhgueses duke informuar baban e saj me gjit picarin mbi lëvizjet e viktimës. Rezulton sipas policisë se vajza ka njoftuar me gjit picarin edhe ky i fundit i pajisur me armë zjarri ka shkuar në lokal dhe ka qelluar me disa prumba Kudret Saliajs përballë hetuesve. 33 vjeçaria shprehur se marrëdhëniet me ish-bashkëshortin i ka pasur të acaruara. Saliaj ka treguar se Kudreti kërcënonte vazhdimisht se do t'i briste, duke shtuar se ai shkonte edhe te familja e prindërve. Ajo ka thënë se ëma e saj kishte urdhër mbrojtje nga viktima dhe se gjatë ditës së djeshme babai e kishte shoqëruar për në gjykat, pasi friksohej Kudretit se mund të hakmerrej ndaj saj. Marrëdhënia me Kudretin i kishim shumë të acaruara. Sa herë unë tentoja të kontaktoja me fëmijët, ai vinte te puna e babit ose në shtëpi dhe më kërcënonte e më thoshte se do të më vriste. Rasti më i fundit ka qenë para 3 ose 4 ditësh që erdhi në shtëpi në picar dhe më kërcënoi si familje. Kur vinte në shtëpi, shumicën e herëve i dilte mami dhe përballej me të se mua kishte frikë të më nxjerrnin. Para një muaji mami ka marrë urdhër mbrojtje nga ai për një vit. Dhurata Saliaj, 2 javë më parë u dënua me 1.4 vit e burg për dhunë në familje. Ai u shpall fajtore nga gjykata për akuzën e dhunës në familje me 14 maj, vendim të cilin nëpërmjet avokatit të mbrojtjes sa apeloi me datë 20 maj. Ajo po gjykohet në masën e arrestit të shtëpisë, ndërkohë që është akuzuar dhe nga mbesa e Kudretit se i kishte nxjerrë në shitje virgjëri në një faqe online. Bashkëshortja i Mexhit Pecarit, Manushaqe Pecari, është shprehur për mediat se Kudreti e ka dhunuar disa herë vajzën e saj, madje ka treguar se një herë e ka mbyllur në kasolle. Ajo është shprehur se vajzën e ka dhunuar edhe në dy tetor, në fabrikën ku Dhurata ka punuar. Ta e mi bo ekspertizmën aty përbalë prindrit, kur unë si nënë, si babë, s'kishim asë lëgjenie, kur e erdi me vrapë burin të më kamion, prapë shtetë e ndorin nga burgu, shkove kë rajoni 6, prapë nuk e mori për masë e ka 4, shkum ke vore e ka prapë ke 4, sepse 4 në kishtë e mika e, e pra ne i gotë si vun pranga, dhe kërkove këtë drejtësi direkt në të në polici, i thash, i lutëm, i thash ati drejtorit që janë ato të partë. Ti mera, thash, virën tu, thash, nëse gotë sa ime, thash, ma e vras gotë më dorën teme. Pra si pas jush është policia fajtore për gjithë të njari? Policia, nëse vera ishte e vrame, edhe ju jeni këtu në media, mera këto, jakë vrasja. Një se ta ka bo gotë, atëhere, bojte gotë sa ime bujt, e të vriste në mu dhondre. Po jo i të vrasi gotë, e ne fëtë shumë. E fot që përdu në familje. Ku i ka ekspertizmën e? Ku i kishtë e pushtë më gotë që i kishtë vrasë vjerët, i kanë se ju gjithë gjonët vetë? Kryeministri i vendit Edi Rama në një intervistë për gazetën gjermane Bild me tone të forta ka kritikuar dhe akuzuar Bashkimin Evropian për bllokimin e hapjeve të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për arsye popullsie. Bashkimi Evropian ka thyrë premtime dhe po çon në përçarje popujt e Ballkanit me cinizmin politik, deklaroi kryeministri Edi Rama, shkruhet në artikullin e gazetës gjermane. Kryeministri i vendit Edi Rama është i qartë me Bashkimin Evropian. Unioni duhet të mbajë premtime dhe të hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Këtë deklarat Rama e ka bërë në një intervistë për gazetën gjermane Bild. Kreu i qeverisë së Shqipërisë akuzon krerët e shteteve të Bashkimit Evropian për bllokimin e pranimit të vendit dhe Maqedonisë së Veriut. BE-ja ka thyrë premtime dhe po çon në përçarje popujt e Ballkanit me cinizëm politik. Rama ka nënvizuar gjithashtu edhe një herë se ishte vetë Këshilli i Bashkimit Evropian ajo që ka përcaktuar vetë qartë se në vitin 2018
dy vendet kanë plotësuar kushtet. Ishte një ambicie dashur. Për shumë kohë nga kombetona Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut për të bashkuar me Bashkimin Evropian dhe kështu ti mundsojmë qytetarëve tan të përfitojnë nga një treg i lirë dhe të marrin pjesë në këtë demokraci të madhe. Më lejoni të bëj të qartë diçka si kryeministri i Shqipërisë. Unë e njoh plotësisht që ne nuk jemi gati të antarsohemi në Bashkimin Evropian sot, as Maqedonia e Veriut ose pjesa tjetër e Ballkanit Perëndimor. Ka shumë kërkesa që ne duhet plotësojmë në mënyrë që të bëhemi antar, por dy kombetona Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë përmbushur të gjitha dhe më shumë se kushtet e nevojshme për të filluar me të vërtet procesin e negociatave me Brukselin. Një fillim i tillë negociatave u vendosi gjithashtu edhe nga vetë Këshilli i Bashkimit Evropian në vitin 2018, tha kryeministri Rama. Mbajtja e premtimeve nga ana e Bashkimit Evropian ishte një mesazh i dhënë në Tiranë edhe nga ministri për Europën i vendit më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, Michael Ruth, për Gjermaninë, për caktimin e datës së konferencës së parë ndërqeveritare për negociatat të Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, duhet të merren sa më shpejt pasi Shqipëria i ka plotësuar kushtet. Në politikë, vendimet merren sipas fakteve dhe faktet janë të qarta në rastin e Shqipërisë dhe Maqedonisë. Të dyja shtetet kanë plotësuar kushtet dhe duhet të nisin menjëherë negociatat për antarësim. Pati thënë Ruth, kryeministri tha se krerët e vendeve të Bashkimit Evropian kanë bllokuar procesin e negociatave për arsye populizmi. Rama shprehur se cinizmi politik i disa krerëve të vendeve të Bashkimit Evropian është kërcënim për rajonin ton, po aq sa COVID-19. Mos ishte mosgatitshmëria e qeverive të caktuara për të zgjidhur një kurs që do të ishte jo popullor për disa votues, në përgjigjen e vërtet për këtë pyetje është jetike pasi cinizmi politik përbën po aq kërcënim për rajonin ton sa pandemia COVID-19. Partia ime arriti të kalonte në zgjedhjet e fundit parlamentare në Shqipëri me gjithë vonesat në procesin e integrimit. Ne jemi legjitimuar nga shumica e popullsisë son për të fituar negociatat. Vendi ynë mbetet i ndarë politikisht, ka thënë Rama. Kujtojmë se çështja e përcaktimit të një date për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë në Bashkimin Evropian pritet që të vendoset me 22 qershor në mbajtjen e mbledhjes së Këshillit Evropian. Deri tani, Komisioni Evropian vijon që të apeloj Këshillin që të përcaktoj sa më shpejt e të mundur këtë datë. Tashmë ka mbetur vetëm një pengesë për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, që është qëndrimi i Bullgarisë. Për arsye të përplasjeve me Maqedoninë e Veriut, qeveria bullgare bllokon kështu automatikisht edhe Shqipërinë, pasi pritet që përcaktimi i datës të bëhet për të dyja shtetet një herazi. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar dhe shfuqizuar vendimin e qeverisë për shkarkimin e kryetarit të bashkisë së vau të Dejës, Zef Hila. Sipas vendimit të kushtetuese së shkelur e drejta e Zef Hilës për t'u njoftuar dhe për t'u dëgjuar, ish kreu i bashkisë së vau të Dejës u shkarkua nga kryeministri i vendit Edi Rama pas djegjes së KZAZ-së në Bushatë. Gjykata kushtetuese ka shfuqizuar vendimin e kryeministrit Edi Rama për shkarkimin e Zef Hilës. Gjykata ka pranuar kërkesën e ish-kreut të bashkisë vau të Dejës Zef Hila. Sipas kushtetutës, është shkelur i drejta Hilës për t'u dëgjuar dhe njoftuar. Si përfundim, gjykata bazuar në analizën e të gjithë pretendimeve të kërkuesit, vlerëson se kërkesa e tij duhet pranuar në objektin e saj, pasi është sunuar. Procesi i rregullt ligjor në aspektin e së drejtës për t'u njoftuar dhe për t'u dëgjuar, si dhe të standardit arsyetimit vendimit. Si përfundim, gjykata bazuar në analizën e të gjitha pretendimeve të kërkuesit vlerëson se kërkesa e tij duhet pranuar në objektin e saj, pasi është sunuar procesi i rregullt ligjor në aspektin e së drejtës për t'u njoftuar dhe për t'u dëgjuar, si dhe standardin e arsyetimit të vendimit, thuhet ndër të tjera në vendim. Ish-kreu i bashkisë së vau të Dejës u shkarkua nga kryeministri Edi Rama pas djegjes së KZAZ-së së Bushatit. Gjarja ndodhi në muajin qershor të vitit 2019, vetëm pak orë pasi presidenti Ilir Meta dekretoi një datë të dytë për zgjedhjet lokale, nisën tensionet e forta në Bushatë të Shkodrës, aty ku mbështetës Partisë Demokratike do të gjen shkollën ku ishte vendosur KZAZ-ja numër 6 dhe materialet zgjedhore. Nga sulmi me Molotov u plagosën 3 policë, por Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim u distancuan nga sulmi. Dy partitë opozitare akuzuan qeverinë për djegjen e KZAZ-s, deklaratë që për kryeministrin Edi Rama ishte një shenjë dëshpërimit, ndërsa ministri i Brendshëm në atë kohë, Sander Dheshaj, ia fatulloi Hilës këtë vendim dhe paralajmëroi shkarkimin. Një ditë më pas, Rama zyrtarizoi fjalët e Dheshajt edhe zyrtarizoi gjithashtu në dokument shkarkimin e Hilës, duke lajmëruar edhe ndjekjen e tij penale.
Në ditën botërore të mjedisit, presidenti I Republikës Ilir Meta ka nënvizuar rëndësinë e shpalljes së Vjosës si park kombëtar me qëllimin mbrojtjen e kësaj pasurie natyrore të jashtëzakonshme për kombin. Në një postim në rrjetin social Facebook, Meta shkruan se përshëndet punën sudimore të bërë nga disa shtete si Austria, Gjermania, Italia, të cilët kanë evidentuar vlerat e mëdha ekologjike që mbar të lumi Vjosa. Presidenti I vendit Ilir Meta në ditën botërore të mjedisit me anë të një postimi në rrjetin social Facebook ka theksuar rëndësinë e shpalljes së Vjosës si park kombëtar me qëllim mbrojtjen e kësaj pasurie natyrore të jashtëzakonshme për kombin. Meta shkruan se përshëndet punën sundimore të bërë nga disa shtete ku rëndit Austrinë, Gjermaninë dhe Italinë, të cilat kanë evidentuar vlerat më dha ekologjike që mbart lumi Vjosa. E përshëndes punën studimore të realizuar së fundmi për një grupi shkencëtarësh nga Austria, Gjermania, Italia dhe Shqipëria, si dhe vlerësoj, konkluzionet dhe kontributin e tyre të vuar për evidentimin, ruajtjen dhe promovimin e vlerave të rradha ekologjike të lumit Vjosa. Kryu I shtetit gjithashtu ka përgëzuar lobimin e bërë nga aktivistë të njohur botëror ku përmendi DiCaprio dhe Edward Norton, të cilët disa herë kanë kërkuar nga qeveria të heqin dorë nga ideja për të ndërtuar hidrocentrale. Mbështes thirrjen e tyre të komunitetit lokal, të shkencëtarëve, akademikëve dhe aktivistëve të njohur vendas dhe të huaj, të personaliteteve të filmit, artit dhe kulturës botërore, si Leonardo DiCaprio dhe Edward Norton, drejtuar qeverisë shqiptare për të mos lejuar dhe për të tërhequr nga ndërtimi I hidrocentraleve dhe çdo projekti tjetër shkatërrimtar dhe abuziv në këtë zonë. Në përfundim, presidenti Meta kërkon nga autoritetet e Bashkimit Evropian që të mbështesin fuqimisht akuzën për të risjellë në vëmendje rezolutën e Parlamentit Evropian për shpallin e Vjosës park kombëtar. Inkurajoj të gjitha autoritetet e larta të Bashkimit Evropian të përkrajnë fuqimisht akuzën që na përket të gjithëve duke risjell në vëmendje edhe rezolutën e Parlamentit Evropian për shpallin e Vjosës park kombëtar. E duam Vjosën dhe do ta mbrojmë, përfundon presidenti I vendit Ilir Meta. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim ditën e sotme me demokratët e qarkut të Durrësit. Në bashkëbisedim me to, Basha ka rënditur të gjitha arsyet që dërguan në humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Sipas liderit të Partisë Demokratike, votat e 25 prillit janë manipuluar duke cilësuar atë si masakrën elektorale të 25 prillit. Nga qyteti I Durrësit ku ishte dhe ndalesa e radhës, kur demokrati Lulzim Basha vejoj sërisht me akuza lidhur me zgjedhjet e 25 prillit, dërsa shtoi se fitoria e Partisë Socialiste në zgjedhje u arrit përmes dredhisë. Basha ndër të tjera renditi të gjitha arsyet që dërguan në humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhje, si dhe theksoi se Partia Demokratike nuk I njeh si legjitime zgjedhjet që sapo lan pas. Ne nuk kishim përballë një parti, qoftë kjo dhe në pushtet, por një shtet të vënë shërbim të një bande politiko-oligarkiko-kriminale. Dhe nga ana tjetër kishin Partinë Demokratike njësoj si 91-shin, pa asnjë instrument pushteti, me përjashtim të pushtetit më të madh, që na falë Zoti, që është pushteti I zemrave të kulluara demokratëve, është pushteti moral, është pushteti qëllimeve tona drejta, është pushteti vizionit tonë. Kryetari I Partisë Demokratike nuk I njeh zgjedhjet e 25 prillit si legjitime dhe përfaqësuese të vullnetit shqiptarëve. Kryetari I Partisë Demokratike e hedh poshtë me neveri bashkëpunimin me autorin e kësaj masakre. Kryedemokrati Basha foli gjithashtu dhe për zgjedhjet brenda Partisë Demokratike të cila pritet të mbahen më 13 qershor, duke e cilësuar si një moment tepër të rëndësishëm për partinë e tij. Sot ndodhemi në një moment statutor të garës brendshme një antar një vot për kryetarin e Partisë Demokratike. Edhe ky është një moment që ilustron vlerat tona. Ndryshe nga çdo parti tjetër, ne bëjmë debat, ne bëjmë garë, ne bëjmë konkurrencë, duke demonstruar se vlerat tona janë dhe mbeten, vlerat e demokracisë, vlerat e lirisë. Unë personalisht kam refuzuar të merrem me konkurencën e brendshme. Pavarësisht prej kësaj gare të brendshme, ne nuk do të harrojmë për asnjë çast cili është kundështari I vërtet dhe me kë kemi betejën. Dhe ky është regjimi I Edi Ramës dhe I Tom Doshit, e Rahman Rajës me shok. Dhe përballja me këtë regjim do të kërkoj edhe një herë që nga kjo gare brendshme
të dalin pikë spari, si njerëz që i respektuan plotësisht vlerat brenda familjes tonë, dhe s'dyti, dhe po më e rëndësishme se kjo, të bashkuar, madje edhe më të bashkuar se çhym këtë garë. Situata e COVID-19 në vendin tonë paraqitet me rezultate pozitive në spitalin COVID. Në spital këtu në Tiranë janë ulur ndjeshëm numrat e urgjencave dhe shtrimeve ditore dhe kemi një rënje të ndjeshme të gjithë treguesve dhe një situatë përmirësuar. Në komunikimin e fundit me mediat, Ministria ka bërë të ditur në detaje gjendjen aktuale. Vendin duket se ka hyrë në periudhën drejt fundit të pandemisë së COVID-19 dhe duket se na pret një verë e qetë dhe pa virus. Sot nga Ministria e Shëndetësisë u konfirmuan me COVID-19 vetëm 2 raste të reja pozitive dhe asnjë viktim shifra këto që në vendin tonë janë regjistruar vetëm në ditët e para të fillimit të pandemisë. Këto shifra kanë rezultuar pas 3593 testimeve të kryera në 24 orë, teksa rastet e reja u shënuan një në Tiranë dhe një në Lezhë. Gjithashtu situata në spitalin infektiv u paraqit tepër e mirë, ku aktualisht janë të shtruar vetëm 28 pacientë, nga të cilët 5 pacientë janë në terapi intensive. Ndërkohë numri të shëruarve vijon të jetë i lartë krahasuar me rastet e reja, ku sot e kanë fituar betejën me COVID-19 29 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 129.627 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht numri i rasteve aktive në vendin tonë ka rënë në 296, ndërkohë në total raste pozitive janë tashmë 132.374, ndërsa viktima në total janë 2.451. Kosova ka regjistruar një rritje rastesh të reja nga COVID-19 ku në 24 orët e fundit nga 2066 testime të kryera ka rezultuar vetëm 20 qytetarë të infektuar. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës informoi gjithashtu se për të disa të ditradhasi sërish nuk është shënuar asnjë humbjetje nga virusi COVID-19. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar nga virusi dhe 197 qytetarë, duke e çuar kështu numrin total të shëruarve deri më tani në 103.908. Në 24 orët e fundit rezulton se janë dhënë 2.922 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë vaksinuar në total deri më tani 78.477 qytetarë. Sa i përket vatrave aktive të virusit SARS-CoV-2 në Kosovë, aktualisht shifrat kanë pësuar ulje deri në 1.334 rast aktive. Protesta e djeshme e banorve të fshatit Luma së shoqëruar me dhunë pas ditën e djeshme policia duke u kërkuar banorve që të lëronin rrugën e bllokuar për orëve të para të mëngjesit ka tërhequr zvarr protestuesit si dhe ka dhunuar gra e burra. Sipas banorve disa prej protestuesve janë lënduar ndërsa disa të tjerë janë shoqëruar në komisariat. Protesta e banorve në fshatin Lumas një ditë më parë ka degeneruar në dhunë nga ana e policisë. Pas ditën e djeshme, policia duke kërkuar banorve të lojrojnë rrugën që kishin bllokuar që prej orëve të para të mëngjesit, ka tërhequr zvarr protestuesit, si dhe ka dhunuar gra e burra. Protesta e djeshme e banorve të fshatit Lumas është shoqëruar me dhunë. Pamjet filmike tregojnë dhunën që ka ndodhur mes policisë dhe banorve. Sipas banorve, disa prej protestuesve janë lënduar dhe disa të tjerë janë shoqëruar në komisariat. Banorët e fshatit Lumas protestojnë prej rreth 2 muajsh për burimin e ujit të Sinecit dhe prej disa javësh kanë bllokuar edhe rrugën e fshatit për të penguar mjetet e firmës kontraktuese për ndërtimin e ujësillësit. Banorët janë në proces gjyqësor me Bashkinë Kuçov dhe kërkojnë që punimet të pezullohen deri në marrjen e një vendimi nga ana e gjykatës. Një automjet është përfshirë nga flakët e kësa ndodhej në ecje në rrugën Milot Lezhë. Nga informacionet paraprake, fatmirësisht nuk janë raportuar persona të lënduar, por vetëm dëme të shumta materiale. Mjeti me benzinë dhe gaz dyshohet se mori flak për një defekti në rrjetin elektrik të makinës. Policia njoftoi se automjeti tip Volkswagen, me të cilën udhtonte shtetasi me inicialet BL dhe dy pjesëtar të familjes së tij, u përfshi nga zjarri në ecje rreth orës 14:20. Pasi makina është mbuluar në flak
anëtarët e familjes kanë arritur të dalin pa pasuar asnjë dëmtim dhe lëndim, ndërsa raportohen vetëm dëme materiale pasi makina është krumbuar pothuajse e gjitha. Shërbimet e policisë dhe grupi hetimor në vendngjarje po vijojnë punën për zbardhjen dhe sjarrimin e rrethanave të ngjarjes, ku paraprakisht pra dyshohet si pasojë një defekti elektrik. 5 persona janë vënë pranga nga policia e Durrësit pas një operacioni në kuadër të goditjes së veprimtarisë kriminale në fushën e zënjes së hapësirave publike dhe ndërtimeve të palishme te Kepi Rodonit. Në pranga ka përfunduar shtetasi Selim Alla, 43 vjeç, banues në Ishëm Durrës, administrator një kompleksi në Kepin e Rodonit dhe 4 punëtorët e tij. Policia e Durrësit është vënë në lëvizje pas urdhrit të kryeministrit vendit Edi Rama për prishjen e ndërtimeve pa leje në zonat bregdetare. Përgatitjet për sezonin turistik ka çuar në burg Selim Allën pronari në një kompleksi në Kepin e Rodonit. Ai po kryente punime të palishme në një nga zonat më të bukura dhe të paprekura në Durrës. Ndaj tij është ngritur akuza e ndërtimit të palishëm dhe pushtimit tokës. Policia ka faktuar me prova filmike aktivitetin e palishëm, ndërsa tentativa për ndërtim shkonte deri në pushtëndetit. Së bashku me Adha në pranga kanë rënë edhe Elton Likmeta, Florencë Doka, Gianfranco Bushi dhe Fation Manuka, të gjithë punëtorë në kompleksin e Adhës, ndërsa këta të fundit akuzohen për veprën penale dhe një ndim për ndërtim të palishëm. Pak ditë më parë, kreu i qeverisë Edi Rama lëshoi një ultimatum për prishjen e të gjitha ndërtimeve pa leje në zonat bregdetare dhe lirimin me zero tolerancë të hapësirave publike. Aksioni kombëtar për prishjen e ndërtimeve pa leje pritet që të nisë të hënën, ndërsa deri atë herë autoritetet u kanë dhënë kohë pronarëve që të lirojnë vetë hapësirat publike. Një aksident ka ndodhur mëngjesin e sotëm në afërsi të fshatit Kallm në Fier. Policia njofton se shtetasimi iniciale VN 65 vjeç, banues në Roskovec, duke drejtuar mjetin tip Benz autoshkollësh përplasur me një motor tip Zhang. Për pasojë është plagosur drejtuesja e automjetit shtetësia NS 19 vjeç, banuese në Kallm, dhe nëna e saj pasagjere në automjet shtetësia AS 56 vjeç. Nën e bindo dhe në spitalin e Fierit në kujdesin e mjekve, është shoqëruar në komisariat drejtuesi i makinës dhe po kryen veprimet procedurale. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit. Notici me të tjera informacione, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti i kanë kërkuar diplomatit grek Niko Zendias që Greqia të njohë pavarësinë e Kosovës. Këtë kërkesë kanë bërë gjatë takimeve që kanë pasur ditën e sotme. Ndërkohë, sipas mediave të Kosovës, Zendias është shprehur se do të mbështesë Kosovën për liberalizimin e vizave dhe se do të përkra Kosovën në rrugën europiane. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani i ka kërkuar ministrit të jashtëm grek Nikos Dendias njohjen e pavarësisë. Osmani thotë se njohja e Kosovës nga Greqia do i thellonte marrëdhëniet bilaterale mes vendeve. Ajo ka shtuar se është e rëndësishme që Kosova të përfshihet në mekanizmet euroatlantik të sigurisë si dhe rritjen e shkëmbimit tregtar e ekonomik. Dendias nga ana tjetër e siguroi Osmanin që Greqia do mbështesë Kosovën për rrugën europiane dhe liberalizimin e vizave. Më herët edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka bërë një kërkesë në takim ministrit të jashtëm grek Nikos Dendias. Kurti i kërkoi Dendiasit që Greqia ta njohë pavarësinë e Kosovës. Po ashtu ai bëri me dije se takimi i tij me Vučićit në Bruksel do të ishte për dialogun, teksa shtoi se liberalizimi i vizave është i rëndësishëm për qytetarët e Kosovës. Ndërkohë Dendias nuk i është përgjigjur Kurtit për kërkesën, por tha se e mbështet Kosovën për liberalizimin e vizave dhe se do ta përkra Kosovën në rrugën europiane. Kryeministri Kurti e njoftoi se takimi në Bruksel do të jetë për dialogun e ardhshëm që duhet të jetë parimor e ku Kosova do të trajtohet pa le barabart. A i përsëriti kërkesën për njohjen e pavarësisë Kosovës nga shteti Helen dhe theksoj rëndësin që ka liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës. Ministri jashtëm Dendias tha se Greqia vazhdimisht avokon për liberalizimin e vizave dhe se do të përkra e të ndimoj Kosovën në rrugën europiane dhe euroatlantike, thuhet në komunikatën e zyrës për media të kryeministrit.
Matthew Palmer thot se kufit mes e vendeve të Ballkanit janë përcaktuar prej kohësh dhe askush nuk mund të flasë për ndryshimin e tyre. Në lidhje me non-paper, Sloven ka pasur disa reagime në fakt edhe nga Bashkimi Evropian, të cilat e kanë cilësuar si të pavërtet përmes komisionerit të saj për zgjerim Oliver Harvey gjatë vizitës së tij në Tiranë. SBA është e qartë në lidhje me zërat që qarkullojnë prej kohësh në Ballkan për ndryshim kufish në bazë të një non-paper që qarkullon vazhdimisht në përmedia apo deklarata të ndryshme. I dërguari special amerikan për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer thotë në një intervistë për blicin serb në kufit mes vendeve të Ballkanit janë përcaktuar prej kohësh dhe se askush nuk mund të flasë për ndryshimet të tyre. Un vin me një mesazh dhe mesazhi është se SBA dhe BE janë partnerë në procesin e lehtësimit të normalizimit të marrëdhënieve midis Serbisë dhe Kosovës. Miroslav Lajçak është përfaqësuesi special i BE-s për dialogun dhe çështjet të tjera në Ballkanin Perëndimor. Serbia dhe Kosova janë palët në negociata dhe janë ato që udhëheqin procesin. Miroslav Lajçak po ndërmjetëson bisedimet dhe Shtetet e Bashkuara po mbështesin procesin. Ka shumë gjëra dhe tema që mund të diskutohen. Unë i hedh poshtë këto non-paper, për të cilat askush nuk pranon përgjegjësi. Kur bëhet fjalë për kufit dhe territoret, unë nuk e shoh këtë si një çështje ku Kosova është e gatshme të angazhohet dhe besoj se ka zona shumë më produktive për të folur për momentin, tha Palmer. Në lidhje me non-paper, Sloven ka pasur disa reagime ku BE e ka cilësuar si të pavërtet përmes komisionerit të saj për zgjerim Oliver Valihej gjatë vizitës së tij në Tiranë, ndërsa Gjermania ka hedhur disa herë poshtë këtë lajm duke thënë se janë fakte rëndës dhe se ato nuk duhet të kushtohet vëmendje. Kërkimi për vrasësit e Karolinës në Greqi po merr një kthes të re. Policia ka gjetur shenjat e gishtave të pilotit pra bashkëshortit në shiritin izolues, por duke u bazuar tek dëshmia e tij, ai është shprehur se ua ka dhënë autorëve për ta lidhur në nënkërcënimin e një arme pasi ata nuk e kishin me vete. Detajet e reja kanë dalë në dritë nga ngjarja që tronditi Greqinë para disa javësh, ku e vrarë mbeti 20-vjeçare britanike Karolinë. Mediat e huaj shkruajnë se raundi i parë i analizave të ADN-së të marrë nga thonjtë e viktimës kanë përfunduar pas një rezultat. Po ashtu kamerat e sigurisë deri më tani nuk kanë mundur të gjejnë asnjë automjet e të cilët janë arratisur tre autorët, e kjo bën më të vështirë gjetjen e tyre. Detajet e reja janë zbardhur në lidhje me ngjarjen e rëndë që tronditi Greqinë para pak javësh dhe mbeti e vrarë 20-vjeçaria Karolinë. Sipas mediave greke, raundi i parë i analizave të ADN-së ka përfunduar pas një rezultat. Kjo pasi në thonjtë e viktimës nuk është gjetur asnjë gjurmë ADN-e. Sa ka që edhe shenjat e gishtave të pilotit të gjetura në shiritin izolues janë të justifikuara, pasi siç edhe ai vetë ka deklaruar, autorët nuk kanë patur shirit me vete, dhua kishte dhënë ai atyre. Në këtë mënyrë policia është rikthyer edhe një herë në vendin e ngjarjes për të zbuluar më shumë në lidhje me këtë vrasje, e cila është plot detaje të pazbuluara. Të nderuar të rishikues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë më takofshim.